Kanë mjaftuar shiarët e parë të vjeshtë të së radhës dhe brenda pak minutave rrugët e Durrësit janë kthyer në lumenj. Janë po të njëjtat rrugë që përmbyten sa herë që shiu bie mbi 10 minuta pa pushim. Por kësaj radhe përmbytjes nuk i ka shpëtuar as rruga e re e sa po rikonstruktuar, ajo që lidh torrën veneciane me lagjen numër 1 të qytetit. Rruga që të çon pranë stadiumit Niko Dovana, rruga pranë stacionit të trenit, rruga pranë lagjes numër 4 dhe madje edhe rrugë pranë bashkisë u mbushën me ujë, duke vështirësuar si lëvizjen e njerëzve, ashtu dhe atë të mjeteve. Një problematikë e vjetër kjo tashmë prej 30 vjetësh në qytetin e Durrësit, që me gjithë premtimet dhe investimet e hedhura në rrugë, sërish pavarësisht stinës ku ndodhemi, mbushen me ujë me shiun më të parë. Dhe me sa duket, edhe këtë sezon rreshjesh të vjeshtës dhe dimrit, Durrësi do të vazhdojë të notojë pas çdo shiu.